Tha, dhe unë rrezikoj, tha, se çiftin s'e heqin këtu, tha. Të lutem, tha, më mos u merr. Mos t'i plas fare, i thash, po, më tha. Ma bë dot? Po, më thash, ta bëj. Harrove ti, a? Burri, burri i grave. Po pritur se është e diel. Duro. Tashi dilema është midis meje dhe Inës. Për kë... Burrë grash, tha. Po jo burri grave. Falni, kam një pyetje. Një dilemë kështu të ditëve të fundit. Midis meje dhe Inës, për kë kishte ndjenja Kejsi, se s'e morëm vesh asnjëherë si përfundim. Kejsi? Për kë ka ndjenja? Kishte ose ka, se tashi s'merret vesh, është bërë lëmsh. Kejsi s'ka për as për veten e vet. Thu? Po ça thu? Të drejtë ke. As për veten e vet. Ai po e shfrytëzon atë gocën tani që i erdhi. I kishte thënë Gretës pra. Unë bëj qefet e mia i kishte thënë. Po, që të ketë rrot. Nga ardh dita me e bë këtë. Ku ka pas ndonjëherë këtë lloj vëmendje me dy femra që i rrinë rrotull? Mos e kthe kokën, para. Po i thash unë atyre, ia dhash mesazhin. I thash, ka mbaru puna e çunit. Jo po, se Stelina, Stelina ka mision tjetër këtu në Big Brother. Ka hyrë për gjë tjetër. Ça më tha mu, Lorna, Lorna ça, e kujton si dhe thosha. A ma ai muhabeti, thuj që të kam thënë një herë. Po ti e din pra? Kush është muhabeti? Ja kjo. Do s'po se pasur. Ah, për atë tjetrën thotë. Duhet me lujt bllofin me Lornën zemra. Zemra lujtë bllofin ke dalë fitume. Po unë ja thash, jo, nuk i thash unë që ti.